Tërë si si s'kom ditë kur ke motra këtu, motrën e kom pas këtu, motra kon ardhë me gjithë burrë, tani kon në sit. E, më ka vazhë zërë bëtë, vëlla, si s'kom pas qef, në rekon më feju fijen. Se kom, jem kon ardhë dhe përpara këtu, a din pa feju jem kon ardhë. Po, atëherë nuk dvetshin. Që më po, jeta. 63 jam martue. Shpi jam ardhë une, kur jam ardhë, jam konë e para, nejse, i pari vlla martu, nejse edhe kur jam ardhë une, ai e kish pa lshu grun, Ky o kon i dyti vëlla. Vjehrrën e kom pas dhe gjashtë kunet, nejse me këta shtatë, sa të vllazën konë, gjashtë kunet. E më ka desht tani, me ja nis gry tri jave, me gatu, mi marrë të krejt, kishin lopë shumë, nëntë copa lopë t'ju mjelë, 50 copa dhenë, Po më vonë vjehrri tha, hajde tha babë, tha, afro tha qëtu, a po ki qef, tha, me shku tha në në bjeshkë, e mi marrë qëto gjo, a po ki qef, me nejtë te shpia, me shit gjo, se këtu s'kishin ka mi kullut, nuk ka fort fushat maja, qëtu si kanë pas, një herë kanë mjellë kollomaq, një herë kanë mjellë grun, Thash jo, merrni thash lopt. Une isha mësu te nana, me përgatit bukë, me shti, me qitë pite, tana, din. Jam konë marak mas nane, thojke, më i nanë tutna vjen vetëm me shku, a din, me mjeli me tana. Tani shkun këta në bjeshkë, janë te shpia. Katër, pesë muj. Që më bo? U deshka ka tri herë në ditë bukë me ju bo argatve. Një herë kaftjallin natje, cilën, drekën. Tri herë ka, kanë pas bukën. Atje te baba, dy herë kemi kthyer. Pe nervate, veç cilë drekë. E tashti kem pas E këtu jo, vlla, tri herë në natë u dashke, edhe me jau përgadit edhe me jau qu, me jau qu argatëve bukën. O, ma ka feju, ma ka feju, s'di qysh me thonë, e ka pas një motër qëtu, për miqë temin, e ajo motra e ka, e ka anë ato fjalët aty, ma ka feju, pa e pa unë, s'e kom pa hiq, as di gjo hiq. Unë jam konë Mal të Zi, kur e morë të nashe kom feju këtë. Toka që duhej punohej me mjetet më të thjeshta që zotëronin ishte gjithçka ku duhej të mbështetej në dhjetëvjeçari për të siguruar jetesën. Ma s'pari kem livru me përmen, unë vetë e kom përjetu me përmen, kom livru. Me ki, kit me përmen livrojshim. Të na u hupi përmena dul pllugu. Ta me pllug kemi livru. Hupi edhe pllugu dul traktori. Kem livru ta me, me traktor. Përmena ka pas veç një umi, veç një umi ka pas si tuz. S'po di qysh me ta vizatu ato. Një shtije ka pas drunit, edhe një ka pas këtu që ka pas atë umin, këtu ka pas një dorëz për me ecë me to, për onësh. Përmena e ka pas, veç me një dorë me, me livru me to. Grun, kollomosh, theken, tërshon, qëtu, atëherë, atëherë tërshoja këtu nuk mjellshim. Tërshojen, kur, kur na kanë pru me mjell tërshojen, nuk dëshin me mjell tërshojen, thëshin do me na i prish arat. Të na dikur, kur e panë çka o tërshoja, yresh të mjellshin tonë, thëna. Kanë mjellë të na dhe tërshuje, theken, çka, çka nevojit për të na, ato bimt. Jo, jo, se punojnë o met batal tokat. Që e këmi gja këtu këtë orën që ko, na jep thuja badihava, cëllë, se se unë e pimoj, hala një, dy, tre copa lëpsh aty. E na jep pa pore, për të dhonë pa pore, ku cëllë, mos të jetë batal me, me dalë therra. Se si kanë hjek lopët, s'dojnë me punu.